Ciznaba. Алло. Ало, како си, господин министр? Добар на терен, Гевгели. А, убо. Види вака сега, една малку итна работа. Значи, за предметом глобал. Добро. Има они, нели, водата постапка, сега е кај мене тука. Добро. Ми прави проблем едниот од судиите. Кјо што пјес е ње бисете мес иш министрите та транспортите дhe лидеве Миля Јанакевски дhe кретарите актуал та Чуката Супреме, Јова Вангеловски, ne бомба нумер 11 та публикуар nga ана лиде социал-демократите та Маќонис. Përshkak të kësaj bisede, Prokuria Publike Speciale paraqiti kërkesë për tërheqjen e kryetarit të Gjykatës Supreme, i cili po vendos në lidhje me rastin Trust, në të cilin i dyshuar kryesor është biznesmeni Sead Koçan. Arsyeja pse Prokuria Publike Speciale kërkon tërheqjen e tij është sepse ai ishte i përfshirë në bisedat e përgjuara gjatë kohës kur ai ishte kryetari i Gjykatës Supreme. Në përputhje me rekomandimet e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut, parancia e gjykatës është një nga garancitë e së drejtës për një gjykim të drejtë në mënyrë që çdo gjykim për nuancë të hiqet. Nga Gjykata Supreme nuk deshën të komentojnë rreth kërkesave të Prokurisë Publike Speciale, vetëm shkurtimisht u përgjigjen se do të rishikohet kërkesa dhe për të do të vendoset në përputhje me ligjin. Ju e informojmë se Gjykata Supreme e Republikës së Maqedonisë vepron në përputhje me ligjin dhe sipas kërkesave të paraqitura. Pas miratimit të një vendimi, publiku do të informohet në kohë. Ndryshe, prokurori publik shtetror Marko Zverdevski para 3 ditëve ka paraqitur një kërkesë për mbrojtje të ligjshmërisë në Gjykatën Supreme, duke kërkuar tërheqjen e vendimeve të Gjykatës Penale dhe asaj të apelit për përcaktimin e paraburgimit për të dyshuarin e parë në rastin Trust Sead Koçan. Janeva tjetër hoqi kërkesën e Zverdeskit me arsyetimin se për raste që rrjedhen nga bombat, Prokuria Publike Speciale është i vetmi institucion përgjegjës.